Nëna shqiptare thirrje të forta Boris Johnson mos ma dërgo djalin në Ruanda se do të Një nga emigrantët që ju shmang dërgimit në Ruanda javën e kaluar është një shqiptar rreth të 20-tave. Sipas Daily Mail, nëna e tij rreth të 50-tave i ka bërë një lutje të hapur kryeministrit britanik Boris Johnson, duke i kërkuar që të mos ia dërgojë djalin atje pasi rrezikon ta vrasë veten. Zoti e ndihmov djalin tim. Ai tha se do të vrasë veten nëse britanikët e dërgojnë të jetojë në Afrikë. Un po i lutem kryeministrit tuaj Boris Johnson që të mos e dërgojë atë në Ruandë. Nuk do ta shoh më kur. Tha ajo për Daily Mail. Ajo tregoi se puthi djalin e saj për t'i dhënë lamtumirën pak para krishtlindjeve ndërsa ju nispër në Britani me shpresën për të punuar. Ai nuk donte të shkonte në Angli, por donte të qëndronte këtu me mua. Mendja e tij ishte e dyzuar, tha ajo. Tani, jam vetëm me dy lop të cilat janë të ardhurat e mia të vetme. Disa javë më para i telefonoi për të më thënë se britanikët po e dërgoni në Ruanda. Duke treguar një fotografi të djalit të saj, ajo shtoi. Ai më tha nëse do ta çonin të jetonte në Afrikë, ai do të varej. Fjalët e tij për mua ishin: Unë nuk dua të shkoj atje. Si qindra të rinj shqiptar që nisen për në Britani, 20 vjeçari u tha autoriteteve të Mbretërisë së Bashkuar se trafikantët organizuan të gjithë udhëtimin e tij fillimisht nga fshati i tij në veri të Shqipërisë për në Francën veriore dhe më pas kaloi 7 muaj në një kamp emigrantësh për të vijuar në një varg përtej kanalit për në Britani. E pyetur se si djali i saj varfër mundi të përballonte këtë udhtim në NAFA, ndoshta trafikantët e dërguan ato në Angli për të punuar për ta, për të fituar para prej ti dhe për të paguar.